në fakt është tepër me rëndësi që zotimet, kërkesat tona u shpërfaqen në kuvend, janë publike dhe zotimi i kryeministit është publik. Dhe mund duhet edhe njerë të potencoj që në rrethana të kontekstin në cilin gjindet Republika Kosovës, ne nuk guxojmë të jemi peng i listës sërbe, një instrument i fuqishit në një situatë ku po ecim përpara rreth një marrëveshje përfundimtare. Pra buxheti i Republikës Kosovës me gjitha mangësitë që i ka, ne si PSD kemi përkrahur në parim, duke u bazuar në zotimin e kryeministrit për plotësimin e pesë kushteve që i kemi paraqit.